në vedie kam kuptuar me kalimin e kohës që strategjia për të ndryshuar një qytet dhe për ta bërë atë është për të maksimizuar vlerat e një qyteti që ka. Çdo infrastrukturë, çdo shesh, çdo ndriçim, çdo trotuar, në fakt është pjesë e një strategjie për zhvillimin e qytetit. Që ne na duhet të paraqesim sot në Shkodër se fjalla strategji duke se kur është në letër, një plan transformus për qytetin, një koncept transformus të theluar, të qartë që duhet me bërë. E në këtë gjë, si shtylla kryesore të planit, unë mendoj se një nga shtylla kryesore të Shkodrës për arsyet e historisë së saj është trashëgimia kulturore, është historia, është arti, kultura dhe sporti. Është dhëllim shpëngoa politika, sepse ai institucion, edhe aja trup të atërorë, edhe ata aktore, unë nuk jam aktore. Po me që marrën me historinë, edhe kjo zëtinja që drejtonë orkestrën për 30 vitesh. Aty nuk ka status, aty nuk ka liqë, aty është i pa mbrojtur, se cili për aty në është i pa mbrojtur, sepse janë të gjithë të emëruar. Aty me një të rëndë lapsit mund të hiqet kushto për i punët, dhe s'kanë status, s'kanë mbrojtje si aktor të vërtetë. Sepse me mia e me mia çfaqe dhe me mia role. Shkoda nuk duhet mesim në duart të 2-3, do të thënë personaliteteve si e quajnë veten thojza pak burokratik. Shkoda është vend ku mund bëhet çdo lloj artit në mënyrën e vet, me pak me vëmirë kompastin tek gjërat e bukura. Shkoda u la po përmend karnevalet, që i ndoj që të tana gjërat me shumë kuriozitet, i ka të rështu e shumë mirë. Dhe karnival kanë kënë një loj goditjet në tana kohënët, tana loj të regjime, tana pushtime. Pra ka pas formën e vetë shkoda të fshehur për me e thanat e gjithot. Sot për qëndron një diçka tjetër e fshehur, ajo që qytetarë e shkodan ka frikë me e thanë, me dobë me shëpse përkallojmë një periud gjatë një monizm dytë. Unë nuk jam dakord me asim monizm në botë, gjithsesi Shkoda tash nga që është mësu në atë munizmin e parë, me thamë fjallë në nëzë, tash kanë qepi thamë prap në nëzë për diska që duhet nërshu. Pra, nuk është në mirë në kërkuj nërshimi për është tjerë kjo që qëtë Shkoda. Unë kishë me bënë një propozim. Partia Demokratike nuk a dosh me kandidu heq në të zelën Shkoda. Të shkuar kuha, me kishme po që se në arpistës të të kanë asë majtës, asë djafës, asë dreja. Në kanë drejtë, të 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 të